Pronarët e mëdhej kanë hallë pagat e zjarfikësve. Pronarët e mëdhej të qindra hektarëve thojnë një arrit një 5% zjarfikësit. Që çfarë situatë? Qysh me besu këtë situatën? A kuptoni? Pra, ata të cilët janë tamam si sistemin feudal, mos i paragjyko motivet, kryeministër. Tamam si sistemin feudal, beglere agalar, këshyrin argatët e shërptorët një aurit pak rogën. Po këta janë lëtë krokodili, bre. Prandaj, këta pronartë mdhej tokave, që kanë halin për pagat e shërbyzve civil, nuk janë të sinqert e nuk janë asë serios. E konkretisht, me që mu dha propozimi që ministrat e mi t'i qoj të keku që të mërdhihen, unë e kom një kundër propozim. Deputeti Haradinaj, leti këthen shtet ata 200 hektar pja epim 7.000. Si thoni, leti ja këthen shtetit 200 hektar edhe na pja epim 7.000. Kurti, kur po do mu fqe, sa her që po do mu fqe, prej pasho shishti, po të ramush i ke ble 200 hektar tokë, po është e vërtet, zotni Kurti, me ligjet Kosovës, në kohë të KB-së, e kom shfridzu një drejt ligjore, që i ka mujtë edhe shteta si huj, dhe e kom rri ble, mos e haroni këto ju lutëm, e kom rri ble, tokën e bavës tem, dhe të katunit tem, dhe është në Glogjanë.